Përshëndetje tonë mirë sërët në Gamecast TV, unë jam Eci, që ky Superball me jo është Maremi ose Kosova, Kosova 204. Kush nuk e ka Kosova 204 në PlayStation 4 dhe t'ja bën ad, është një djalë prej Norvegjisë, ka 13 vjet, po shton futboll, sportist. Edhe ma hap adresën i kam unë do luaj në Uncharted, për shembull, që jam të luajt me adresën këtij, na faleminderit shumë. Channelin e ka qelë që tash e ka linkin e channelit tina në description, kush dhënë për juve dhe t'ja bën sub. Shumë shpejt këm janë isë dhe këmë bo video. E tash, qka e na i na mas pari qëtu që dhëna me zilë problemin më të madhë qëtu në Los Santos, se është një vrasës Abraham Mërl, Abraham ndo këtë e koemnin, i ka mytë 8 vetë, 8 djemë 3, kur jo ndalë natën ose në sabah me ngojtë, i ka nëzonë edhe i ka mytë edhe i ka gjujt trupat dika nui. Po nuk dim saksisht cilën në vend nui, po duke i marë parasysh mesajat që kena mi gjetë, që tash që kena me shku, shpresojmë se mund e mi gjetë edhe trupat ku i ka gjetë. Që përshamull që kjo u konë, qëtu është një letër që na tragon, në tragon qëtu diqka për to, që të drejtën që, bravo, bravo, që Mary Abrahams. A përshë, u detë në Burg, 10 orë 2004, u shkru kjo, i ka pas 57 vjetë, qëre, 8 viktima i ka vro, edhe nuk djetë mu kur gjo iqë. E tash na, nuk jën gjetë kur ka heqë, policia s'ka mujtë me gjetë qëtë problem, une edhe Muaremi ose Kosovo 204 do në mundu sot me zhjelë qëtë problemin e madhë. Ky i din ku jën ato mesajët. Po mëre. Na tu i lidzu ato mesajët, mu ishim me gjithë vendin ka jën trupat. Po shkojmë na bashkë, une e ndërprej kështu ku jën atë të shku dhejt e vendi, e ndërprej me njerë e qesim të na vetin të vendi aty edhe të mesajët që po thotë. Edhe shpresojnë me zhjithë që të problem. Këtu jena tash të shpia këti Abrahamin. Vështë ta këshim që akom rënda me altipe në zhjithë altin. There will be 8. There will be 8. Hej! Qërë teqi. Kej teqi. Qërë mu arem qëtu? Mëso far kodi diqka. Mëso ma unë qëliodi. Mëso të diqka në mapë. Ku me ditë? Hajtë të këshim që suna? Hed mërën ashtë ta i shre najsan. Hajtë të kohë. Ruizë po të e naj motë, sa naj minën majsan. Që kjo shpje e ti ne kanë kohë? 8 is just infinity stop up. Qërë që të nëjtë do organe, mësë ju ka marë njerëz dhe mëre? Ku me ditë që kanë qëto? Ha? Ka pregujen. Ku me ditë që ju ka bo njerëz dhe? Te dve ti ka masakru, që kaj teqi, që ka u koni pasinum që kë njeri me këtë teq. Qërë dhe për mas? Të shpija. Te. Që këu. Shumë interesant. A kem halon mesajën? Po, janë edhe të. A, dhe po shkojmë? Dhe me thonë, këtu e kena po si kur malit diqka, edhe nëllë si kur retë, ku me ditë qka është, nuk dim për momentin. Nashta është na i... Ku me ditë? Nashta ka bjen shi. O, ka da ullë. Që tu jënë këto mesajë atjera, ha? Të këto gurtë? Po, që që të. Upa, ka dojnë, te. Prej. Teqi, to na on, teqi. Qërë, teq. Që për shumë diqka shtu e? Qëpa? One is done, two was fun, three tried to run, four called mom, five not avov, zdi që shme li dzuq, so. Six is nix, seven's in heaven, eight won't wait. Ha, shumë interesanta, ha? I teqës ka dosh me prit.
Ea, a, vezi ce tu, ce tu, știi cum o? Ha, loca. Ce tu? Po, ăștia n-i am manai. Hai. Shumë interesant të ka buat. Që di ka ndetë më shumë? Pret? Po shije te qështë? A, po, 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 po. Teqë. Të uli ka dole zë ka piqë. A, që. Që edhe që të më do këtë po shumë dhe qka, isha nuk më kapë në krykja. Që edhe tet, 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 këtu. Edhe. They want me, they can have, but they'll never get o, my people. Ha? Oi, mă, cum te bumă. They want me, they can have, but they'll never get my people, even though I shall leave them, sign enough. Where they put me, where they put me. U me dit, a këto, kë burgu deka? Po, atë ka shumë bërë, shakt burgu të këmë po, që me të ishat? A po, një me. Jara në ki po, a që disë ka vro. A ko edhe në i mesaj? Burgu në kam vetë. Burgu në kam vetë, ajde. Po edhe burgu. Që këtu e në ardhë në burgu është mesajë i fundit që kë edhin për qëka po ka bëhet fjallë është i shkrum që tu në zidë. E kena hek policin edhe i kena veç edhe where water meets land and fire once spout forth there the infinite age shall stay until I return. Kjo përta që du mukë. Që opet kjo e? North. E! Prit mërë më së më api që kjo? Prit? E! Këshur që tu mës... A i ka si do ishu i përmbia? E, pa. Për që që tu nëllë, ko ka këshur më nëllë të mape. Shpon. Sko ka kjo ajo... Monë që vjati, unë ku me ndu së monë që vjati, po. Për shë, për shë. Që atje po shkojmë. Që atje po shpresojmë i gjithë që ata trupat. Se trupat e dim që i ka gjujt nuj, po që e paskallon edhe mapen, për mu gjithë. Pas kem edhe kohë edhe direkt po shkojmë atje pijem që ta trupat. Shumë interesant. A thu... Qësh po paramendoj unë ashtu ndëruj trup, mbi trup. I ka liu. I tu i liu, tu i mundu. Nërta i ka gjukur të veç që ka shti në kej se ja ka prej ku dhe ka shti në kej se... Shko kështu unë ashtë mos shko të nente. Unë ashtë shko. Po e, jo ato na, tjetër una, i bjen tjetër unë, plët. Qëto? Ve shko rrëtë më rrëtë malit, më shko të nejtë, se që a hek më shku. Që erdhen të vendi, tash, veç, nëllë, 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 nëllë. Se në basi i ka vizatu në map, majen edhe këto ishu i du me thonë që tona duhet mu konë dika, s'ka shansë mos me konë dika tjetër. Nështë ta i ka ngreju jo. Ha? Ka moru i me veti i ka gju dikën. Qërë mos përshe farë vareza ta, ku me ditë që. Unë e s'ko maska, ki maska tja? Po... Ti e ki ma le. Oshtë dhe me kyri një farë. Ha? Në vlogën atë. U ma në vlogën atë dikë qërë diqka dhe me qatë misim dhe me kryja. A, atë misionin e... Ndëroj, e di? Që të mija të, po. Po, po. Lypë këtona, jo mi sigur që ku më konë diqka. O, diqa. O, kështu dekej. Vep nalë. Pasha zotin kështu deka. Si më ka shosë sen ti?
Asta las cum jet cășe. Asta aveți car rai. A, posușa? Asta. Mă s-aș profline veci. Nu, asta am unul. Așa nu mă ardeal. Sfășa sand. A, gejde n-ai sand. Hești sand. Sfuc de mendajt shumë nu-i mărë bua. Mă sărășo. Se dec. Halo, gărgjë. E gjeta, gjeta di shkaj. E gjeta? Gjeta, qëtë një trëk. Për një ba? Pue. Të ka i bord. Qësh i bord? Që më tonë si me lidh me di shka. Mës, që se shko vi. Pa vesh një ala? Qëtë e gjeta vesh një. Qëtë ko halo e. Qëtë po shkaj? Prit. A je shumë poshtë ja? Jo, jo, që është të. Me jarë, që ku jam këtë. Ha, që pëshoj. Së këtë me ndajtë shumë. Qërë i pështilë, ne i paska pështilë. Një e gjetëm, du me thonë një e gjetëm. Edhe... Du me thonë që dhe tjerë, dhe më kundë që të dikën. Po që tona. Në basi e ka... Ja ka futë që është të qekë krejtë mapë qërë. E lënë të shkoj pak më larë, për shkoj pak më. Gjinoj. O dhe nëllë, mëre kalli. Ku jetë të shku tash? Shku qësajtë, më lypë palonë, ashtë ako dhe qësajtë. Lypë, lypë. Lypë, lypë se po gjonë, a? Për të që ashtë e lypë. Që atë dikën e kinja? Që lypë i dhe? Po jëmë. Forti pas ka pështilë, se s'po dalonë, jeshë. Ka është putur e ditë policia që e ka gjithë që i ka mytë kjo. Po kjo i ka shkru krejt. Po. Po kërë bu policia e gjithë e rësë qaqë të me qëmë. Me gjithë të. Spesha. Kërë marrë liku t'jen që t'ikon e po këtu. Ha, e gjeta një e. E gjeta? Po, o, jëmë të dek. O, del shpet. O, pështuve. Pështuve në sekundë fundit e. Qa t'i ko ka edhe një, du me thonë dy i gjetëm. Njërë. Unë e t'u preqera ku është edhe një e, ku poshtë. Sa i gjithë i qashtë e? Dy i gjithëm. I lumi ti e ki masken, knaqesh. Mu veqe ta se tri, a mu ma më kanë mejtë. Ti këse zene me marë frimë se tani mu hiqët. Sharova në kërsha e. Qërë e, qërë mre? Kure? Qërë kuj pas kanë pështile e. Kuj ka gjujtë trupat e. Gjinoj. Tri i gjetëm. E gjeta? Ku? Qëtë? Sa i kem tash, 4, a? 4, edhe s... Edhe 3 përna vinë. Po, që ku të koka e... 4. 4 i kem gjetë edhe 4, a? Edhe 3 përna vinë që ashtë. Se edhe 3, po 8 jënë? Shto, i tejt puni me tejtja. Po një më ka e për mua. Sko shansa me gjithë që tua. Nejse për përfundojmë na këtë video që të qej gjithëm 4 trupa. Edhe shpresojmë se kena me gjithë edhe që të 4. Edhe fajmë tere që e këqyre qëtë video bashk. Me neve që e eksplorum që të vende bonem këshu nësi u pëlqenjë si farloj videove. Tregoni, duhet mi bo, mi gjithë qëto mistere.